Tonë muzikës. Ku je më janë, më se më ka marrë malli me të pa, nalë më e për qafe. Shaj ki punë, Hajde, mirë se erdhe, mirë, si jeti? Shaj ki punë. Mirë, Që faleminderit. për hecë emisioni, mërë? Po mirë, mirë, mirë po më duket. Për herë, urime. Faleminderit. Urime, si bën aktore për më duket tuja. Bravo. A, pa, urime, pa, urime, pa, urime. pa, faleminderit. E maj Naim, a shema që është farë kohë, ka ardhë kohë, ka tonarve maj Naim. Au. Ko, ka, për shema kena met në Gjakovar, kena met mas dore maj Naim. A di më farë dasma ki bo për para në Gjakovë, me shke Zen Netishin, Zenel Dolin, Albert Zhubin. Figurat më të bloja më të muzikës, ma, a pisha moj Naim. Zoti, Pem, a i ardhe na i ma bazi atë zyra për ankesa, më falë. A një dhe me zbërtit, shko bo? Qysh Ka më ke qeveri zbërtit? kështu, veç për bërtitni. Po, unë që tash e kom kohën e pauzës, zotni, nuk kam vak me të Po në prit, madhe që ki kohën e më në pauzës ti. Se nëse pas pi kohën e më në pauzës, a? Jo, me në pauzës, po pauzës, zotni. A një shka se ki kohë, pse për bërtet? A jenë dyet ankesave, pse për bërtet këtu? Po. Shko më kjo qeveri veç që u bërtit kato qytetarëve rëni. Shko kjo punë, shko vlla me i zerë certifikat linjës, doj me t'i zerë sytë në shalterat ato punu aty. Shko mu këqyr të doktorën, vend se me të kontrollu doktorët, don me të myt të bërtit. Shkon veç në bankë, vlla, të presin mirë deri të hapin kreditin, kur të hapin kreditin, të hapin dhe i kanë jap mi myt veten me ta. A merr këto. O, kjo bërtit. Po, juve, shqiptarëve, jo më ju bërtit, po një ditë veç kur të vina në për shtëpi aty rrehëm, se që të na keni pru. A pishe ka të ndartë? E kanë lënë Gjakovën për mas, ma na morën në qafë mër. A bën vlla kush me më karzu? Pse vlla kanë marrë këtë pushtet ka të ndartë? A bën vlla kush me më karzu në këtë shtet? Ku në Gjakova sot pik pyetje sa kryt? Gjakova, Deçani, Prizreni, Gjakova, që të në mes pi vjen. A pishe? Hajde, ziglitëm ne kush të keshë me shtosat ka të ndarëve. Hajde, ziglitëm. Shko më kë më i feksu, jo më zemër eme. Pushteti sot, ka të ndarët, ja kanë rru venin Gjakovës. Ku e kanë gjuta Jo, Gjakovën? Gjakova, s'u shku kanë për para, tash Gjakovën e kanë qunë hamam tyrës. Po! A dha ile me Gjakovar. të vetë diçka, ku e bre që ky hamami hyrës, ku i bjen se fort kum një për ta. Hamam hyrës, a? Po. Në Kosovë më afër Gjakovës është Apinin. A, Po, me është- kon kufizohet, më fal? Hamam hyrës, a? Po. Me katonarët, me ju, me faqen e zezë, me krimin, me korrupsionin, me leshin e Marisë, me krejt zezat. Amër, amër. A dha ile me të vetë diçka, a Çka? po ka bre rrymë që atje te hamami hyrës? Jo më ka ble hyrë agregat, a s'kinia? Wow! Pas një pështu. A pishe? Mirë, shumë. A pishe ma që është bajnë hajgare me gjë? A di ma kush e konë Gjakovar për para? A di ma se i ka pas 25.000 punësume në Gjakov janë konë? Për Gilani! Ika nina! Po, më shumë, Marë, të ka. Marë. Ka, A i kam shumë, mu? A i më ka foli unë? Ogj, e pse po vërtet ogj, nuk je nara këto. Po i valloj, çfarë lap pisho të punu këtë po më do këtë vetë janë shtatë E çka po don, çka po Po, don? jam tanu, ama në një kësi, se kom lu krejt. Një nekësi? Po. A pe don kuk djathtën të majtën? Në cilën dush, ama dyja të mijat janë. A bëj me të dhonë unë se jam mjek me profesion unë. A pidon as në bajtën, as në djathtën. Aty ku s'dhe më shumë, a pidon. Po që më ka dhe që të t'jepe? Urno, gja, muj me, a kisha mujt me të kry punë ajzan, a me të nimun Jo ajzan? në kohë, nevoja me të kry punë të kryone. Po, po të thamë shko thërma drejtori shpejt, se na s'flosëm me femna. O, ogj, këtu krejt ki punë me mu, s'ka me drejtorin, krejt për këtë zyre përgjigjem unë. A po merr vesh ajo me gros, s'merr vesh, flas. A ne, drejtori. po shkoj për këqyri pra ku është drejtori. Po jaran, Qa? çka ka bën aty? Që po pres në? A i kam shëmu se më të Po pritnen? po ma një mërë për pas jam këtu. Hec më del për mas, ka hec po s'më Do shëmu. më me dojtë për para dalë që të gjë. Po, Po pro. ani dhe rri. Ha? Ej, Filma. hajde dil, se juve si zjet bes. Kujna si zijet bes? U ke kime në rëpa zanotin se ara. Bëllë zëtit me që më një. Kur nuk qitë një push për para, pa e pa fitimin për mas. Ja ma ja, e ka marrë pushtetin katonar tash ti si na marr. Një me shka dole ti këtu? U e dola se kum konkurru për drejtor, po më thanë, shko krye fakultetin e kryta, ma kish zoranin dikush. Qysh ma e kreve fakultetin? Kur ma për javë ditë kryet ma fakulteti, a jenë veti ti? Por jo, për i të kum kry. Qysh më për i ditë kryet fakulteta, o nej më bazi. A ka më nej penicillin me më qësu, më se më tranoj ka thonari, më. A, po që Qysh më kryet për i ditë far fakultete më ki kryet? Ja kom kry me, me gjëq management. Ka është më e fakultet, më, far, qysh ke edhe herë, më? Men, management dhe financa. O, ku për mu më tranoj, më hik më se s'besoj, më pa, Alo, po, po mani mes besosh tamam. pa, po, diplomën. Nuk të besoj kurrë për këtë dhe. Po kam argumente, unë jam diplomën kulet e kam. Ku më diplomën? Ku, ku, shija paret, këtë. Bërë më, hej! Ku, ku? Bërë më paret të tjera. Jo, pse më 1000 euro? Bërë më paret. Has më kapë. Hej! Bërë paret më sot se sot. Merë më, merë, po të hapi. O gjakavor. Merë më. Bërë më tham. Merë dje. Has më katonore sa i goe bona, kapë merë. Nëse për kuletën pis. Aaaa! Aaaa! A thash që zjetë besë? I ka tje? Besë ka ma vjellë, oj një keq, i ka tje? Ani vetë e marrën. A të hapi unë? Hiq, shko që atje në vetë e marrë. I ka nej, i po thëmë. Merë marrë? Ik që atje po thëmë. Merë marrë, të hapi unë? Ik po thëmë. Merë marrë që të hapi unë? Ik që atje se vetë e marrë. Po merë ide? Vetë e marrë, hiq Që të hapi unë? Vetë e marrë. Hajde merre, te marrë, merre, merre. Zotni. Ik po thëmë, së prej! Ik po thëmë! Jaran! Ik po thëmë! Ka më kine lykë të të O Jaran! Ha! Zotni, a don me ditë cila është përgjigja Ka juaj? bre kërzo, shko më puna se A ma bre pash zotin se në katin e parë po të një zoni ty veç ti e tu fol. Po, pro. Me axhën e Hiq e kam. kajtë se s'po bëjke. Zotni, Ha. kërkesa juaj nuk është aprovuar për arsye se nuk i keni plotësuar të gjitha kushtet. Po? Po. Çka tha drejtori? Drejtori ka thonë qëto që i thash une. Çka tha? Duhesh mi kry edhe dy vjet shtesë të fakultetit, master. Çka po thotë për najem? Shiqo, Ha. shiqoni. Po? Do të regjistroni studimet postdiplomike. Po? Aty pastaj duhet bëni punime shkencore, 10 punime shkencore dhe 10 deri ta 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 e kënoshi krejt. Sa të marrë vetëm. A s'ka për Mahmut, a mund për burrë me fol shqip? Më më ka zu, çka do thonë? Masterin. Po. Që të tregon ajo. Çka? Qyre, ti e ke kry tash fakultetin, Po. 3 vjet. Po. Të vyn edhe 2 vjet shtesë, Po. quhet master ajo. Po. Po. Masterin me kry. Me kry. Po. A punën e o mas dite qëto? Jo, pse? Të shkoj e kry masterin edhe vita bi. Kema e ka të marrë. Kama që më i fat më nej më bazi. Që më kuna ka në një intelektualve më në, që më ka të ndosh. Shko po më me kërkesë të men. Ku, ku për mua, alo jeti këtu, a? Po shko ka bëhet më, shko ka bëhet. Qyre, të kallëzojnë ty diçka. Ha, shko po. Ty, edhe Gjakovën bashkë me ty, Po. inshallah ju nimon Zoti. Që ka s'di me të thonë. Inshallah Kosovës i nimon Zoti, se pa marrë pushtetin Gjakovar, të s'kaja ati jarali, më hec më largo. Ej. Zonja e zotri, në skenë do ta kemi frontmenin e grupit të famshëm e të madh rock, Ilirët Shemin. E Shemi. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Ë, herën e fundit kur ishe mysafir në spektaklin tonë, ke paralajmëruar një bum të ri, një këngë të re. Cila është ajo? E, po, ne në ndërkohë kemi punuar një këngë, e, titullohet Çaj Mirvete. E kemi marrë një Minirën, do të thash të shkojmë prapë me M, Mirvete. Me, me kënd e realizu, e realizuat këngën e fundit Shem? Ne tash punojmë vetëm me Florent Boshnjakun. Ai dhe prej prej që kemi filluar të punojmë me te, vërtet na ka rrit fama. Gjithmonë. Sa ai është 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 vërtet i Po Florenti është krijuar me ju. Po, për vite po, të po, tëra. Po, ai ka qenë anëtar edhe joni, po. Edhe na njeh shumë mirë dhe mm, Prej që ai ka filluar thash të bëj këngë për neve, aranzhmane në studion e tij, ne vetëm kemi Meqë po bëjmë promovimin e këngës tuaj të re, çfarë planesh tjera ka grupi Ilirët, Shemi vetë? Po, ajo është për ju interesant, se pas shumë vite do të filloj me këndu nëpër Prishtinë. Me tërë repertoarin e grupit Ilirët, filloj në muajin e ardhshëm dhe dua ta paralajmëroj edhe një koncert. se në muajin maj do të jem pas shumë shumë viteve edhe në Gjermani, se kam pas një problem me pasaport dhe s'kam mujt të shkoj deri tani. Në Essen do të jem me Eni Reisen, Kysmet po thojmë se kanjëherë edhe po prishen turnejet, por por besoj se do të shkoj. Unë jam i bindur se do të kaloni shumë mirë. Sonte po promovojmë këngën Çaj mirë vete. Andaj të gjithë sy e vesh presin këngën tënde. Thuja ti prap këngës, te ka beku zoti, thuja n'gjuhë të nënës, te kës patriotit, thuja.